Ndërprej bisedën, më të janësën që sëse me ditë, sëpse ka pas zhvillime sëtë në veri të vendit, po vazhdojnë të ketë të jemi punime për përgatitjet e hapjes e urës Ibrit, por kemi parë shtim të forcave të Kforit dhe të Ulekset, nuk qëndruan gjatë gjithë ditës, po qëndruan për një kohë caktuar, me pastaj u larguan nga ora e Ibrit. Shumë kush e pa si këthim, ose si regres rrëz zhvillime në veri, qështë e pa tjo, realisht këtë që ndodhe sëtë, këtë përplasje të jemi të kurtit me fakturën tërkomtar për hapjen e urës e Ibrit. Janë dy linja, këta përmënona me prej përvojës, me barikadat në veri shumë, kur raportonim për barikadat e tjeka qenë shumë, janë dy linja të reagimit Kforit. Reagimi politik dhe reagimi në threat of security, që është threat of security, duon kjo linja e operacionalizimit, nuk merët as me komandantin, as në realisht komandanti Kforit, bile përta është inexistent. Komandanti është më shumë rol politik, koordinus politik i veprimeve sësa në operacionalizim. Duhet shpallet gjendja pa zakonshme që komandantit i marë gjitha, generali këj, komandantin që ne e shojnë media. Ta shë është këj turk. Dhe këj reagimi këtu për i sëtëm është përshkak se dje ka pasur disa qytetarë, e cilë njërë krejtësisht pa përgjeshme, përshkak të emocioneve nga anën tjetër, në anën tjetër kam provuar të kalojnë me vetura. Dhe besoj që reagimi sot i Kforit, të e ditë që si reagon Kfori, ka qenë për në këtë aspektin e operacionalizimit të siguris, pra. Ka provu dikush me kalu pa pas vendim, edhe këta dalin aty për me dëshmu që na nuk e lajmë me ndodhë sulmi ndaj këtyne pike zetë, pra, dhe karabinjerve. Edhe nuk besej që ka nëj mesaj tjetër kjo. Që hapja urës besej që do të ndodhë, jo besej, por tashmë janë shuar arsyet që të mos hapet, përshkak se policia Kosovës është ajo e cila posiguron që në rast të hapjes e urës nuk do të ketë lëndim edhe tensionim të situatës, për Kforin mjaftushëm është kjo. Pra nëse dhe Kfori e bën një evaluation, një vlerësim të rrezikut dhe e sheh që nuk ka rrezik që të bën veprime të cilat çojnë në tensionim dhe përplasje të qytetarëve, do të largohet vetë Kfori. Besoj, nuk e di a do të ndodhë javën arshme, apo gjemujnë arshme, por më rëndësi është që është proces teknik tashme. Aje shka është te për rëndësishme, është që qeveria Kosovës të angazhohet që në ratë parë deputetet e vetë të ndalë nga këto show-upat patriotik, nacionalisht, sepse nuk bëhet as hapja edhe as gjdo veprim atje nuk bëhet kundër dikujt, por bëhet pro dikujt, pra bëhet pro shtrijës e sovranitetit, sundimit ligjit dhe mirëqenës atyri qytetarëve atje. Dhe risa janë këto tri mesaje, qeveria duhet shumë të angazhohet që të ruhet nga përpjekja për të fitu në i vote në i politikani që shkon atje e ngritjes e diskursit në publik, por edhe nga qytetarët, cilët mund të entuziasmojnë e manipulojnë, të shkojnë ande dhe të bëjnë provokime si kur kjo që ishte dje, pra kur kam provu me hyme vetura. Dhe po thoni pra që linjat e Kforit, ose këtu dy linjat e Kforit, dalojnë njëra me tjetërën, pra është një linjë që mund të apërkra hapjën e urës? Jo, nuk ka, aktualisht nuk ka vendim, ka kërkes, e cila e bëhet njërë politike, pra Kforit i thuhet që policia Kosovës po vlerëson që ju nuk ka nevoj më të qëndroni këtu sepse nuk do të ketë tensione, Kfori ta shynë në procesin e evaluimit të siguris, në fundin betet komandantit Kforit vendosë për këtë që. Edhe unë nuk besej që komandantit Kforit do të vendosë fort në bibitin politike, por do të vendosë në bas të vlerësimit të siguris. Në momentin që e shaj që nuk ka problem me sigurin, ajdo të largohet nga ty. Praktika më thotë kështu. Edhe ambasadori Gjermanë sot e tha një farforme e përmendi atë vijen e kuqet Kforit, që ta që mbështet, që vijen një farforme që ka një vit kuqe Kforit. Kush nuk është kundër vijave të kuqet Kforit. Nuk besoj që është shmen dikush në Kosovë pos Radojqicit me ata në banjës ka atje, me dojlë bile dhe ata kure ponë që për një me e ka edhe policia dhe Kforit, thonë jo pritë nëse kena minu që se keni bashkë për një me, ujë u të rëqë. Nuk është kërkush që është i shmendën në këtë teritor sa me dojlë kundër linjave të kuqet Kforit. Edhe kërkush nuk është duke dojlë kundër linjave të kuqet Kforit, është duke i kërku Kforit të bëjë një vlerësim të aspektit të siguris, dhe nëse vlerësohet që nuk ka tensione, nuk ka rrezik, dhe është në të mirë qytetarve në të dy anë dhe të bizneseve që po hapen andej e këndej, atëherë të largohet nga ura. Nuk përshkon kërkush me i thonë Kforit që
Na kemi mjo hekpe aty nëse se keni ju. As kërkush nuk e cenon vijat e kuqe të Kforit. Kështu që besoj që deklarata ambasadorit gjermanisht është e bukur e matshme dhe bukur më shumë pranuese ndaj realitetit sesa disa deklarata tjera që kanë shumë politike dhe shumë me përpjekjen që më dërgu çështjen në Bruksel e kështu me radhë. Deklarata të Brukselit, por jo edhe të ambasadorit Hovenjar, që dje ishte bukur, themi, një gjuhë ashpër ndaj qeverisë dhe kryeministrit Kurti. Besoj që ambasadori Hovenjar është që një kohë gjatë duke përdorë këtë gjuhë, në parim nuk besoj që qëndrimet e ambasadorit gjithmonë përfaqësojnë qëndrimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Jo gjithmonë përfaqësojnë. Gjithmonë përfaqësojnë. Dhe qeveria e Kosovës do t'i marrë shumë seriozisht. Unë mendoj që qeveria e Kosovës duhet të koordinohet shumë më shumë me ambasadorin dhe me nivelin politik e çdo këtë tjetër që përfaqësojmë. Në fakt vërejtja ime vetme e qarshi qeverisë është ky përpjekja për t'i befasuar dhe miqtë ndërkombëtar, për t'i befasuar dhe Quintin me lëvizje, besoj që nuk kemi nevojë për gjëra të tilla, sepse nuk besoj që ambasadori amerikan në parim është kundërshtirës së suverenitetit të Republikës Kosovës veri. Edhe prej përvojës personale, edhe prej intervistave personale me ta, dhe prej çdo aspekt, edhe prej njohjes profesionale, them që nuk ka entuziazëm më të madh se sa ambasadori amerikan. Edhe nuk mundet askush me qenë më patria se sa ambasadori amerikan sa i përket çështjes së sundimit të ligjit në veri të Kosovës. Besoj që qeveria duhet të koordinohet shumë më shumë dhe të jo vetëm koordinohet, bashkërendohet në veprime në raport me veriun, në raport me secilin veprim me miqtan ndërkombëtar. Dhe kjo ideja që bashkërendimi dhe bashkëveprimi është për ulje dhe është në nështrim qarshi bashkësisë ndërkombëtare duhet të shuhet njëherë për gjithmonë. Një prej gjërave që më shumë të investon në Serbia në Kosovë është me e kryu këtë armiqësinë tonë në raport me bashkësinë ndërkombëtare. Ok, faleminderit shumë që ishe në raport edhe sot. Normalisht do të shihemi edhe ditëve tjera për të vazhduar këtë ulumtimin për rastin e zyrtarit. Ndërkësh ne të ndruar shikues do të shkëputemi për pak marketing në